Autoria Ermira Mitre Kokomani ka prezantuar botimin e saj më të ri me poezitë zgjedhura, një aktivitet që erdhi si bashkëpunim i Bibliotekës Publike Durrës me shtëpinë botuese Jozef. Emri Ermira Mitre Kokomani nuk është i panjohur për lexuesin. Poete, eseiste, përkthyese, studiuese shkencore, aktiviteti i saj letrar ka ecur paralelisht me kontributin e dhënë ndër vite në vendin tonë, por edhe më gjërë. Vlerësuar me çmime të shumta, kombëtare dhe ndërkombëtare, ajo ka përcjell një frymë novatore në botimet e saj, që nisin me përzgjedhjen e fjalëve dhe përfundojnë me mesazhet universale për lexuesin. Një bashkëbisedim miqësor midis poetëve, shkrimtarëve, por edhe miqve që u moderua nga bibliografia të Uta Dhima. Vlerësimet ishin kryefjala e këtij takimi, ku nuk mungoi edhe interpretimi i poezive nga fillimi. Lotus ka disa cikle në brendësi, të ngjashme me etapat që kalon çdo qenie njerëzore në rrugtimin e tij jetësor. Një qasje veçantë që shënjon çdo lexues, siç ndodh me çdo botim të autores Ermira Mitre Kokomani.